De sus, soldați-le banii! Ugnați mi o tălău. Prieteți-ne. Vreau repede la minute pe înzeitet. Se acolo îmi captură în fort. Apo vien reci mă la minute. Mă să bățiște la te, haide! Vești atu cu arip. Gjet ja njo, la minat rei. Se me ko që ma nin mue, që eshe la minutin, unë se kisha qitis. Hajde në resh ma dhe minutin. As ba e gore ti. Se garant do me qit pun vitit. Se je asë që qet laminat. E dhe me arrit biznesin vitit. Hajde. Hajde ta res. Mu pas ka rep. Qa pa thujnë zip. Juhu. Op do ku interneti. Pa pa, valoi shqiptar ti kan syt me moje. Që se din qëta që kan vesh për fungë në që ato shki. Nëjse se e ka dhua por zë që kam një majis pësero. Oh, he see me life, huh? Mos luni me nervat e mia. Qyre te aran, për mos me lujt me nervat e tua, te mos... E baj në vajt një që nërë një njëri, kur thët, ju, s'du me të pranua, s'merë një ju vesh, shëpa ju. O, shejton, po bëjmë i loj për qef, më pranur njëri ju, e baj loj. S'du me bo duj, bre, s'du, du me nejt vetë, hajt. Kur ta në lën njëri, dine, qërë edhe kë që një që nërë ma që lojfi, pa për më dëmë i rahat, bre, bës, qërë, qërë, kejtë i të bëj shtë edhe iki. Hajde, bani që dëni. Kështë që pranej, lene më rahat. Po është pa minjën. Se më ka rjep dhe minuti. A o si mi live? Së i përdo. E më stane pali dhe se unë zdi më shpreja shtë. Ja, marun të ma qëllojfin. Ti e buta jeme që u birë ma mirë o ti djoll. A mërë vesh? Birë ma mirë, shtyjo, që te kry qa nejna. Mus ma livret tja sotin. Mërë një qipe. Ko, ko. Ko, ko. Ashtë kështë pëqurë, se përë shkëmë bërë knaqë. E mo, ju valoj pëqurë një se ferë. Ajë se ki më qurë e ratë, ka me të thirë në tani. Që në shkën e flenë e dëtë natë? Se ka me shku me janë rëgumë. Valo, të pëqë e sotë. Në shë rëgjë. Ku, ku. Zdi vëlla një tërte me banane, me keks, a zdi. Ona, ona, kësë me të të i bonan. Qaj, si. Qaj, si.
O qartë, o qartë. Që shë rrëkin. Po thuj në rejme s'po ja qëtë për ditë lindje turte, na? Ku me jetë, e? Faleminderit. O, anë hisimi, a? Së anë hisimi, ja. Qo të bëmë, e? Sen s'për mërë dhe është. Zdi që ka bëmë, aja shkej. Miro, faleminderit. Ka të zënë atë turtën, zdi që ka bëmë. Edhe pak 500 kë. Hajde njerës, sot i baj 500 kë. Follow me. Shka të sot së në i baj korë. Hec, mërë më samë, se kërko së të ngu. Hec, mërë më samë. Ka të zënë e brënesa, nalja brezonin. Ka të zënë e najsan. Se në këtë Ramazan prapo pëndujnë. Po i dashke Ramazan, dashke viteri, dashke Bajram. Pa u pëndime së shkënë. A si do mës në për fejsta. Sot mujnë e shoj një në titrin. Hen me dinamitin. Zdo me him. Papa, më më shkuj në letë, vaj, vaj. Kënë met. Lëndu dhe me ofendu. Kanë me me lëndu. Mu. Më fa një jehy në lajfin e gabuar. Qëka e gjithë mërë.